Kreve i partiz demokratike Lulzim Basha ka reaguar pas deklaratës së kryministrit Rama se e ka zgjidhur problemin e math trafiku të drogës në vënd. Në reagim për mediat, Basha thot se Kryeministri ka shpalur fitore një imaginare, pas i dere më tani nuk ka patur as një rezultat. Njëri u që për tre vjetë mohoj problemin e drogës në Shqipri, duke bekuar këthimin e saj në vëndin kërësor drogës në Europë, sot Befas dekleroj se e pas ka zgjidhur këtë problem, as kush nuk është arestuar as një drejtu si trafikut nuk është zbuluar, as një organizat trafikantës nuk është goditur, as një rezultat konkret nuk ka patur në as një drejtim, por Kryeministri ka shpallur fitorin e luftës që nuk ka ndodhur. Ta një që droga shqiptare dhe krimi organizuar është këthyrë në problem politik për qeverit europiane dhe bëhen, duke rezikuar integrimin e Shqipëris dhe këthimin e vizave për shqiptarët, Edi Rama nuk e fshet do më, nda i ka vendosur ta pranoj edhe njerë të shpal fiturën e luftës imaginarën nda saj por nga nga tjetër, promovon Gramoz Ruchin të cilit që nga 2005-a, qeveria Amerikani ka refuzuar hyrë në Shëba për shkak të përfshirjes në krimin organizuar dhe trafiku në drogës, dhe Fatmir Gjafën e përfshirë në mbrojtin e të vlajt të dënuar nga Italia për trafiku në dërkomtar të kokainës, është një loje rezikshme, inkurajim për trafikantët dhe kriminellët që vazhdojnë të patrazuar dhe shkurajim për policët e ndershëm dhe gjithë shqiptarët që duan të luftojnë drogën është një lojë që do të ketë pasoja për shqiptarët dhe të ardhmen e Shqipërisë ndaj nuk do të ndalim asnjë ditë betejën kundër kësaj të keqe që ka pllakosur vendin, demokracinë dhe ekonomin tonë, shprehet kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha